Quhem Behram Shehollo, i lidhën Hertis, një fshat, komuna Podijeves, po ndrysh jetoj që 5 vite në fushë Kosovës. A tregon pak për jetesën, gjysh e keni pas si fëmi, sa ka qenë e vështirë, ma ndë i kalohem edhe në moshën e adoleshencës, deri të momenti kër ke vendosë për me u martu. Po, jetën atë kohë, këm jetu në Hertis, ka qenë e vështirë. Tash mas pari shpia të kina pas me kashtë, ma shumë gati ka rashi në krevet ku kun të lejtë se për jashtë, si në atë kohë ma, nona ma shumë t'i ka hjesëra me t'i pas shpirë të në marue, o pongo atë lëve, gjampera, si të mësë, edhe kem pas gjohë ka labdak shumë, e aja ka hjek të jepër, si të mësë për neve. A keni pas mundësin për me u shkollu? Mundësin për me shkollu e, në drejtë me thonë, unë e më kohë me e madhe jo. Se baba më patë komandue dhe më patë urnua që me një farë mënyrë dhe këti e maj madhe dhe këti në ty dhe këtë mësyte do të menajt ka shpia si në atë këmo që ashtu e tjerë lazëm zdi jenë shkollu e tjerë veç në fund vëllajnë qke për ata Dere në cilën klasë ke vazhdu? Unë e klasën e tete e konë kryu në fshatin Hertic të në kërë këmë Një martë jëmë pësuën Prishtinë, në ka shkollu si përmarja Kasatranë se kënë kryë shkullën e mesme, për ndryshë teknikë i kontabilitetit jëmë. Sa ka qenë e fështirë për më punësu në atë kohë? Në atë kohë për më punësu e konë pak më letë qësët. Për dhe në atë kohë, pa pasë të ikonë, në ashtëta... O konë e fështirë. O konë e fështirë. E që më të kësatë, është më fështirë satë Kryet i fakultetin, diplomaj, 3 vjetë nejti pa punë, edhe u drejtu e babë, tha, të falen të rejti tonën e ke kryet, tha, dhe me zgjith fatin edhe, ke kësmet e shkejnë Zvicër. E, muarin nja përgjësimi dhe ime tonë. Kismet i djallit ko ka konë për me shkun Zvicër, po të regon pak për kismetin tonë, kur ke vendus me u martu? Une e martu 22 vjetë. 22 vjetë? Po, edhe qyshe e martu, une, pa të regoj. Mëtra e nonsë, rahmet i pas shpirtit, se dy atë jëndekë, i thëtë qërë të takëm gjithë një re, edhe i tërgënë e pak biografinë, që ka qëfar trupje, qështë është, edhe vjen nona më thëtë, qështë të djallë jemë, thëtë mëtra, ne ka gjithë ty një nusë, se mu një re, thëmë, që pa ta mërbenja me nere, thëmë qërë nonë, thashë sa ka që mështë ka në trupë, edhe metë se ti ka, thashë në pajtoj. Po tashë, në atë kërë, i në martuë, pe e pa njoni të unë temi, jetë natë dhëndër. E sa ku keni najtë feju? Keni najtë, valla, 3 vite keni najtë. 3 vjetë feju? Gjatë si soj kohë, sa e një kanë të feju, ma ke pas drejt me taku? Si ma shkurti jo. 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 Po ne kryo e shërbimin u shtara, ka ne këne, që ashtu të në mas shërbimin u shtara, 3 vjetë ka nejtë në rënozi, thëshin, në atë kë, në rënozi, thëshin, e ne e martu. Po tash, në ditë që ka befasionër e mas shumë ti, që në atë kë e në martu, pe po njonin tëtërin edhe, kemë gjithë gjithë për bashkë. A sot kë, a sotit, unë jam për ata, me po djali qikën, edhe qika djalin, po sa njën u fejun, sa njën u cfejun. Dasim pak ma vumë për qëtë qështje, po po më interesan me ditë dasë ma që shukonë si ceremoni. Dasë si ceremoni, o latër e konë 3 ditë. 3 ditë? Po. Tajten, tajten u njësë dasë ma, bile 4 ditë e ka rrisë edhe honë, ta unë nuk që ju në ravli, dhe së tajten u njësë dasë me tanë, tajten premë që në shtunë në dilë një shkojë këna marë, edhe tanë edhe tonë në ravli, theshin këtë në herë. A kështë pas qef me shku me marë ti në usën vetë në kjerë? Po, realitetin me thonë, ja të kjerës ka pas heqë, me qilimat këqë, me koalim, ja, kjerës, qëfar kjerës. Në atër, në komunë në pëdijës, para 50 vjetë, mu i me thonë, tri kjerë, e në konë, e si në konë. Edhe me pas kjerë, e në konë rrugët, defermume, që ka të rrugën, pa asfalt, pa kur gjo, e po, kësha pas dëshirë me shumë marë. Po, këva e bëtë vetën, nuk jam pishmonë, asë që se këm po, A, si se këm po, si së më ka po. E kërë ki po për herën e po, të regëm drejta të ka pëllqyë. A, po, mos më pa pëllqyë, në ashtë të dhe isha donet. Po, qatë në atë, kemë bisedurë, këna thonë njën e tëtë që, po, pajtëm edhe këna vazhduve. Të lashe, së këm pas me të kërë,
unë konë me madhja, shkurt e shqip kje ka hjek ma shumë se une, edhe në konë hjek bëve, s'kje dhe... Që keni kalu gjatë vitet e parat martesës? Mirë, s'kje më pas të lasha së probleme, mirë, po në, tash edhe një për tërgaj, kry djave që jë martu e më shku në grëbet. Edhe sa u kanë jetë e fështirë për bashkëshorten, edhe pse nuse re, një familje, tre... Për të konë ma shtirë, se ka pas obligime ma shumë, të lashe ma shumë, ka pas kunet shumë, u duhet mi kësyrë, krejt, edhe në fund, asë një sëde. Dhe që me fëllë realitetin. E, po, kam thonë nesë me kuhën, e, sa dështë ma mirë. Qa raport është ka pas me familjarët e tjerë, bashkëshorten? Vëllajbre, mëj me thonë që ka pasë ma shumë të mira se të sija, është nështë edhe të sija. Që këtë familje, që ashtë? A e një ka një familje madhe, a këni jetu krejtë bashkësi familjare? Familje madhe e në konë, po, e në datë kërë në martuët tonë, po, ta shkuha edhe atëherë, nuk kanë gjithë fëmi shumë, në të thashtë, nëse dy vajzën kanë dekë, herët, në të shikonë dy vajzën, tregove dhe djane, tret jenë të martonë, fëmi kanë. E qështë, pa atërë konë jetë ashtë shumë me ashtirë, se sëtë, po... Fëmija jenë të martonë, po tregëm, po, kur kam vendosë për fatin e tyne dhe kanë tregu të shpia, a u kanë a i këshilë që ja u kini dhonë një si prenda tëne, për rrugën e gjatë që i pretë për para në martesë? Realitetin me tregove, qike e madhë o martuve edhe vëgë lesim kanë heqë shpione. Unë e fërëndrej gruën, shëvëqen, që u kanë ndajtyne e kushtuame edhe i ka përqilë që që kënë tradit. I kanë krye shkëllën e mesë me dyat në podio, për e kanë pas një farë orarit kofizuam, dëllë e përshkëllë dhe mrena 10 minuta, plus minus, dhëtë me kanë shpe. E shto, i kanë martuve dyat me facet barë, e falendrej vëllaj shqoqen ma ti i personës, unë edhe tash, edhe një farë njëre, borin shpjosh më safirë, në të më thonë baba i fëmive. E nona, nona me konë që i rëgati fëmija e marë në atë rrugën e drejtë, a vëllaj pak në shqope dhe vjojnë. Tja, e për kujdes personalisht për fëmijë që janë konë dvegjë, la e këndi mu gru së rëthën e gjonave, qoftë edhe për punë të shpisë? Kër hinë në kësa të rënë, se këmë pas i punëve, prapë të atë. Vesha në 4 e rënë. Ja, vesha 11 nasë në shpe, se në përdi e këmë jetë vështë tërgjë, o do kënë gjysë 4, marë në punë. E si dhe mështë, dhe dy vajzat, sa që janë, flejtën i këmë gjithë gjithë, kërë imë arë, për i punë e flejtën, kërë imë shë, po. E, unë e të thash, e falendere i shëqen, për saj përket fëmiva, meritën që i kam sot fëmin, për ka disciplina të që i në shku në rrugën e drejt, i ka meritat kjo, se jone. Djali është i martu? Po, i martu më është, edhe i ka një djali një vajz, që i ka e madhe i ka dy vajzat dy djem, që i ka vukle që i në fështin i ka dy vajzat një djali, të martu më, po, i dare, kanë. Kemi ndëgju shumë raste që gjyshrit e ka një dashni te për të veçan për një patë dhe mesat. Tregëm pak për dashnin që e ki për ta. Shumë është e vërteta, ja. Unë e djali mas 18 vjetë e martesë e kam, po ma shumë i duhe fëmijën e vajzës se djalin temë, ose fëmijën e djali temësat. E në atë kohë kërë e më kongë në fëmijë rreshëm për rrëta, po kam probleme hi nëtë. Edhe nëse hi dikun, pas e pas fatë mundës mas dere dikun, që është e mirë, mos, jetë kanë qitë, kanë të ratë për jashtë me herë, se vëta në atë kohë kongë si fakultet, po së në deshin me hi. I njështë ato bo plesë, të ishën e do ma shumë të ishën vajzën e qikës, ose djallën e qikës, se fëmine e mi. Më ju thonë, a e një bëdallë nuk u zeshtë, apo të qyshë së më henke në kryës, a dhe me të rrgjë dhe realitetin. A ma e vërtet ke eshtë 100%. Që ma dorsë të njështë fëmija djallit, edhe dvajzës, se fëmija e të. Qyshë e ka me nënë, te ka ka me nënë, nuk e dive që unë përdojeti sot që të i kam, për këtë vajzën e vërgjë, 2 mesa i kam dhe një njëp, për pashar i zemën zëtë, kur vijë në banesë, rrashë në të këtë 10 vjetë i mërë mishdojnë. A di që shënë për gdhenin e në dashë, a di më... Shprejnë dashë të pakurin? Po, dhe... Dashë një pasër? Pasër, e më trasën telefon, e mesin e kam, e ka kryo fakultetin, para diplomimit të ashtë,
e kirën e ka, në tret, gjësh, hajtë dali fidan ven, bim, ham. Djali kërë martua, ka bo dasëm? A, po, da, i kom martua, po, pa shazut, në torë, që që kom... A ka qësë pas 3 ditave? Jo, i kom... Apo modern? Jo, modern, i kom pas 300 vetë në restoran. Me të pone, me muzika, me si në qitë kërë që jenë të i bëhë. Juve personalisht, a pëlqejnë ma shumë dasma tradicionale, apo ta shi i bujë moderne? Shef, dasma tradicionale me të rgojnë një drejten, në atë kërë fëmija kanë hisë ma shumë. Se ma s'pari kushtet si kanë aposë. Edhe gjithë kanë do vade, janë vjeshtë, janë për në vjeshtë, kërë konë fëtëtë. E ta është kushtet për fshatre, ma shumë dathën e deshën, të e dinë që s'kam që atë të regoj, e fëmijën atë kjo kanë hjekë shumë. Bile, bile, ka pasë raste që një darë së më konë, pa e fëmijë mas darës me ka duhë në shku në spital. E ta është, jo, ta është bohën, po, ati si mas e s'me kohën. E cila të pëlqenë ma shumë ty personalisht? Vëllajve se dita është që më thonë, ja, ja, sa da është ma regullë, ma... Sa të kryvinë zëtë nishi. Se në atë kjo kohën problemë, në atë kjo duhet mi da njerës, kush me pregatit buken, kush me qke buken, kush me qke qajat, a ordzeshën të qajat, a përleshën, ata është jetë zëtë nishi, e bënë qatë pakesë, aty është sa këtë ditë është me ta, a i kapën të tërte vetë, edhe krye darsën me të natë mirët. Ashtë ma mirë se qysh jo njoftu ciftet për para për mes nësitit, a vëta është njoftuën vetë? Ja, mu e vesh një më befasën. Ja, realitetin me fërën ma mirë është sëtë. Po mu më befasën pëse pa dohen. Pëse me nëmë të që dohen? Unë e mendoj që pëse dohen, po të kalëzëj edhe pak fartë heret e një finjonit të etrin. Shkujnë për nëse, shkujnë për diskoteka, shkujnë. Tana është pak edhe punësimi. Dhe pak, një që më thonë, nuk... Ma shkurë të pashkurë pak një unë i penë nuk panë. Se kanë thonë plesë, dukaj një më dharë nuk ligëve. Një si që ta keni pas në herë në ato grindjat, si krejt qiftet, po që që keni zgjedhë që ato mësë marveshet e vogla që i keni pas? Se ja s'ku pas të lashën me ta. Me që në thash që kek... Që ki keni në shumë ka ma për para? Po normal, tash... Qërë, sen ma mjë se me gjithë gjuhë për bashkë nuk ka. Nuk ka. Gjuhë për bashkë është gjithëherë me mirë. Me tash normal, me që 50 vite jetëj me ta, e pa mënë shumë është nështë që s'kem pas. Po, a mo kom pa... Une gjithë kom qërë, ga bëj me kërko falje. Vëllaj sot një gjakë bërës me pasë, kërë më vjenë më kërko falje, si njëri dhe një falje gjakë. Se jo të qenë të grindjet e vogle, të... Me dialog, po. Në që i cini martesët lumëtër, që li me ndonë që është? Po, qelësi është me kërruë e familje së ndërshë, me pritë mi martuë, me konë, me pasimin e mi martu dhe një pa të mesat, është shumë mirë, por në fund që shka thoni lëmi edha. Amo për prind, fëmin si ti martësh, kanë fëmi, thujnë edhe me dekë, shkjojnë me si më shelë, prini. Ushtë i këmë një dhe plesë të thonë, edhe është e afaraja. Se tash, unë djallin shumë me vani e se kom, e nashta, me pa dekë që atë ditë kështë anë që e meta pa djallë, jo kështu përshëtu. Po edhe e gabim është me thonë ashtë të sëqyru, ku jëmë qika të është dhe djalli, pasunie me më allë është me konfirmation është. A gabimi maj madhë me shku prapë ka heja me thonë, qyre s'ma fali zëvët i djallin. Aja është së dhe ratë është e perinisë. Me dallu e në fëmi se s'ma fali, mendimi është personale e është gabim. Unë e për veti dhe me dy vajqa sëtë që janë, mësë për pas djali i shakon. Qikat janë ma shumë për prendë? Janë, veç bashkën e që ditë nëse që ashtë të kanë thonë plestë, edhe sëtë dojnë, veç mu e fëmija te përndojnë. Si djali, si qikat, tash më kanë bërë një pa mesa,
Nëse këto që janë sa ta më përëndim që janë më trasin, po atje pak është ma të tërë sistem. Ma dinamit. Ma dinamit. Të regon pak për dashnin për bashkëshorten. Pa i mësë apasën e dashnin ndaj saj ose aja ndaj me, me sëvëri shumë da. Po, kena pas, kemë parlu e mirë. Ma në ashtë ta me problem dhe dhe normal është ta e, po, normal. A kënë të një përësi për tri që martohen tash? E, po, unë e kam përësi, sidomos për tri me në famyre, mështë martohen me dy mene. Në të zgjedh, qëfar e pilqen. Pala e vajzë, në të zgjedh, qëfar e pilqen. Në gjojnë gjutë përbasht, në të kërëjnë familjet përbasht, e mështë të që zëti, pesh, më do, kër i bojnë një fëmi e dë. Sa pet, më do, pe pas në i fëmi, e ka një dherë, të qysh. A vëllaj, më martu e me pëlqimet, njën i tëtët, me shriho familje, dhe më do me lanë fëmini atin. Thujnë që djeli, nalët kër dohët, fëmi u peprini. Qështë të kanë thonë plest. E, unë e ju kësha bë apel, le të gjojnë gjuhtë për bashtë, le të kryojnë familje, të natë mirat sa të janë, le të shkojnë për para. Ta është po kam dëshirë me të këthi prapë në kom, edhe me kujtu nëse e ma në men rasisht, kur ke shku për erën e partë e mest. E dim që në traditën e shqiptarve për para, dhe ndrit, kur ka shku për erën e parë, i kam bërë dollojna caktume. Po, dhe i kam bërë, kanë shtivë. A, kanë ndodhë këdhe të ti? Kanë shtivë në këpucë, i kanë ke pantëllët, në qërë, kërë e qërë e kënë grejtë qërgen, realitetin me thonë, mua së më kanë dhe, së më kanë dhe, të kësha të rëguve. E në thashë pëse, babën e kësaj, babalakën, a jetë që më ka pasë mua dhonër, po edhe vlaznia e mi kërë e në shkuë, edhe nana kërë e shkuë, a e të cëmë për jetë, kënë, ullin se ka pritë. Kur hitë. E, ajo kënë i zati i familjes, i zati i shpisë, i ka dyku e fëmin me kë, edhe kërë më shkuë dhonër, aty, ju ka vanë aty në qëre, mos nga bëni, me shti vëhën këpucë, ose me kepë, ose diçka. A po, ka ndodhë e së rastë, atë unë s'ka ndodhë, a me ndodhë ka ndodhë. Qëka kështë pas dëshirë për i traditave që kanë qenë par para, për me u trashëgu edhe të generatat e reja? Me trashëgu të generatat e reja të thashë edhe për të më prapë, se ta është jenë të shkolluëm, në këtë e nga konë thuj se një numër i matë pas shkolluëm, letë martuëm, letë gjojnë gjuhtë për bashkë, më zdoën mas dhe të refmive, e mi marë fëmi në qafë, e traditat, të mire e në konë atë këpë, po ta është gjithë e në ka thonë esë me këpën, të jenë mjetë mrapa. Një kombinu, dëqysh, një po kombinenë dhe moderne dhe tradicionale. Po, mua darës matë sot në pëllqenë që shkëvejnë me kërë, me kualë, me qëllu i matë kësë që i kam luë, në që shë ka një faljeshia. E tash me këtë kërë që po shkëvejnë, nëse edhe sot po shkëvejnë me qeza, qeza, i thoni qeza. E i kom parë shumë rastë dhe shumë vena. Po së mas shkurti që me përfënduëm, aty që po më pjo të esë me kërën edhe së qa mi bëdashë. Dhe një porosi ose falenderim për bashkëshortën, që ndoshta ke hezitu gjithmonë mja thonë, po tash e shfrytëzon rastin për mes televizionit edhe i thu. Vallaj, për shoqen, kom një dashni, kom një respekt që më ka dikuar sa tre fëmijë, u tregova, por djalë kur u martuim kom, por çika nuk kem kom, as për të madhën, as për të vogël. Edhe dyja janë martuar, çështë kem pas traditë. Ajo është merit e saj, sa që më ponë shpihec. A ka me të pëngë që se kohë? A, po. Pëngë, bile me të razoj realitetin që peshtër kërë me ndoj, nashtë edhe sytë mushën letë, ose edhe kërë me ndoj, që u hëna dalë pak. Se, po, ka me të. Të du mund të falendrej shumë për kohën që e gjete për emisionin ke kismetë dhe refeve për jetën tane. E të dhe për ju për respekt dhe ishtë Allah e abzotit marën edhe juve.